Mirëmbrëma miq, Rishtas kam kënaqësinë të kem në studio studiusin Mark Panikaj, ku do flasim natyrisht për historinë e Shqipërisë, atë histori e cila gjendet në arkivat e Vatikanit dhe në arkivat e ndryshme të Italisë, e çuar kjo nga priftrin, nga prelat të cilët ishin të dislokuar, le të themi, duke u shprehur me fjalët e sotme në territoret shqiptare. Sot kemi si rezultati i punës palodhur të zotit Mark Panikaj, kemi një zbulim tjetër i cili është shumë i rëndësishëm për trevat e veriut. Por së pari më duhet i uroj mirëseardhjen zotit Mark. Mark, mirëmbrëma, mirëserdhe. Mirëmbrëma, përshëndetje edhe teleshikuesve. Të falenderoj që Rishtas me mua. Kam këtu juve si njeri skolastik që jeni, keni botuar edhe relacionin sinoptik, pra shkrimin në original të ati, gjithashtu keni botuar edhe përkthimin pastaj në Shqip. Është, në qoftë se Enea do më bëjnë qik zoom kamerën, është relacioni, okej, ja, ku doli, doli këtu, relacioni sinotik rreth ngjarjeve të ndodhura në pashallokun e Prizrenit. Nga data 26 gusht 1866 deri më datën 6 mars 1868, pra për 2 vjet. Është në fakt ende bot, do dali së shpejti në kur de, do më thënë këtu ende Marku ka si skrupulos që është ka vëndet ku duhet korrigjuar. Kur del botimi marë? Del brenda 15 marsit do tjetë për publikun. Do tjetë për publikun. Atëhere, ju bëj thirje që mos u merni me folklor, mos u merni me Facebook, Facebooku nuk t'i jep mend, që kur të shkoni të ziheni në pra ato klube të Amerikës, të Gjermanisë, të Italisë, të Greqisë, për që treguar se sa populli lashtë jemi, mos i referoheni këngëve që keni dëgjuar nga plaku, këngëve me çift e lidhje me ISO, por kemi dokumente autentike të bëra nga ca njerëz që ishin me dy fakultete këtu e 3-4 shekuj më para, dhe në një ndër qendrat e cila mbasi ran perandorit mbasira perandoria romake, ka qenë qendra e veçurisë së botës, pra Vatikani. Mark, kush është Dario Bucciarelli? Dario Bucciarelli është një prift italian, i arsimur me dy fakultete të asaj kohë, do më dhënë një për mjekësi dhe një për teologji, dhe ka punuar për 20 vjetë në Shqipëri në kushte ekstreme, pra nuk ka ndaj në Shkodër ku ka qenë vendi i mirë, luks, po ka punuar i pesh në djeqezën e pultit në Shësh, një një vend të lahtarshëm nga ona geografike, do më dhënë vend me lumeje, me lugina, me shkëmbe, pa rrugë, pa mjetë e komunikimi, midis malësorve të varfër, për t'i edukue, dhe në vitet e fundit punoj i peshk i Prizrenit. Gjatë kohës që ka qenë në i peshk në pult, kur ka bo dorëzimin e djoqezës për me shkue në djoqezën e Shkupit që i kishe qenë në Prizren, ja ka dorëzu Pal Berishës me inventar, gjendjen e i peshk vis, dhe ka bo një inventar 4 fashe, për gjerat që ka aty, duke fut gote, pirunje, thike, luge, stole, qashafe, gjithshka, por edhe biblioteken në vitin 1828, pas ka qenë shkrupulos. Dy faqe të inventarit i ka biblioteka. Si me qenë nga Gjirokastra kjo. Po, po, titujt e librave në ato male, ashtashpra, aty kishte historinë e Skënderbeut, Marin Barletit, botimin e parë. Kishte Enea e Virgjilit, kishte, dhe me thonë, disa libra që sot nuk i ka asë biblioteka kombëtare, kishte biblioteka e shoshet, janë 94 libra që i kishte, në atë kohë, dhe mu më ka bo shumë përshtypje, e këm qëtë në Vatikan, këtë regjistre e këm marë, edhe më ka bo shumë përshtypje, ato gjarët, duhet i kishte një prift, po biblioteka, në mënë, midis aty në maleve, ku 99.9% dhe njërzve ishin analfabet, kishte bibliotek, dhe ky u fliste gjuhën kishtare, po u fliste dhe gjuhën e kulturës besimtarve të vetë. Dhe,
Në vitet e fundit pasaj, shkojnë Prizren, dhe atje si që prezentove, si që është shkruar aty, 866, 868, si rezultat i korrupsionit shumë të madh të administratës turke, dhe si rezultat i fundamentalizmit fetar të njerëzve të popullësis, ndodhen përplasje midis të krishterëve dhe muslimanëve. Të muslimanët haptazi thanë që ne domi Kosovën pa katolik, edhe filluan me usilë shumë keq me katolikët. Dhe për 2 vjet ndodhen trazira shumë të mëdhaja, dhe mas 2 vjetësh vuri dorë nën presionin e konsulatave ruse dhe austriake dhe franceze që ishin konsujt, vunin dorë dhe ju dhanë të drejtat, domthonë bon ish dëmtuar ata katolik dhe ju dhanë të drejtat, po mas 2 vjet mundimisht pa të pa imagjinueshme. Dhe ky thot mas 2 vjet thot ky kishte shkëmbye mesazhe me gjithë konsujt, edhe konsujt e austriak dhe francezën Shkodër, edhe me konsulin rus, edhe austriak në Konstantinopoj, edhe me kryeministrin e perandorisë, dhe i ka letrat janë të përfshira aty. Mark, dhe në kur në fund pasaj, mas 868-ën, tha duhet mja ulon të shkru me popullit, me dit, dhe thot, vendosa me shkru liber, jo relacion, liber, thot dhe nërgjegja më tha, arketi, mas 20 vjetë që i rrinë në një vend huje, s'ke e foli italisht, ke e gudzim ti me shkru liber italisht, tha dhe, unë e tha, vërtet, tha ta që kam fillu me harrue, por do të shkru i si të mundëm, edhe mësëm gjykoni për gabime, por e boni me betim, tha ju betohem që do të them vetëm të vërtetën. Pra ka bon librin me betim që do të thotë të vërtetën, dhe ky libër mban rrëfime që për sa ka ditë ai ka shkruar janë të vërteta dhe nuk janë ngjarje të sajuara dhe nuk ka shpifje, nuk ka intriga, por ka gjëra të vërteta. Dhe e bën këtë libër një dokument shumë të rëndësishëm për atë periudhë. Dhe ai ka burnin, flet domethënë për ekstremitetet e islamizmit, po flet edhe për burnin e disave, për shembull, ishte bajraktari Gashin, Bajram Rustemi, ishte musliman, dhe i merr në mbrojtje katolikt e mirënditor që ishin dhe Gjakovës, dhe papa i dërgon dekorat Bajram Rustemit nga Italia, i dërgon dekorat a dhënërime ati që ishte musliman, pra të rëgon që nuk janë gjithë islamikët ose gjithë popullësia muslimane nuk ishin dakord me këto persekutime. Dhe kjo ka burnin me fut aty që kërra se thot e bëj me të vërtit. Pastaj, aty u vranë shumë njerës dhe patrajtu e gjakë marrin. Bedëm një sekund të të bëj një pyetje. Ka një teoritë për hapur së fundi, sepse këtu jemi në prag të lidhjes së Prizrenit, të? Po, 10 vjetë për para. Po pra, në prag, edhe pak edhe ndodhë. Ka një teori që thotë që katolikët e Shqipërisë kishin më shumë afilacion me serbët edhe me slavët. Dhe prandaj vinte edhe ky reaksion i muslimanëve. E vërtet është kjo? Jo, nuk është e vërtet fare. Ky e sqegon. Sepse kjo teori ekziston edhe, do me thënë, jo Det Gjolluli e bëri kryengritje një shtyrë nga pyetjen e ke bërë shumë të duhesh bë kjo pyetje, ti e bën ndoshta spontanisht, po në funksion të librit duhet bër kjo pyetje dhe ka një përgjigje që e ka dhënë ai. Thotë ortodoksit thotë me panslavizmin i shkaktonin këtë trazira fshetazi. Edhe e spjegon shumë mirë intriga që bëshin nga rusët dhe nga serbët dhe malazet. E spjegon shumë mirë aty. Dhe të regon si ata ishin të rëzikshim sa turqit, edhe më shumë se sa turqit. Se turku të pak të në mas vitit 1856, kur i bën ligjet e europiane, në presion në Europian, ishin parabartë, s'ka katolike muslimon, ka qytetarë perandorisë dhe turku të pak të në përsy e faqe ja u kishte dhënë të drejtat, nërsa këta vazhdonin me metodën e tyre, o mu bo musliman, o mu bo ortodoks, po katolik mos ketë. E dhe djerin vitin e fundit, në vitin 1999, janë shprej Slobodani, tha, për sot, djeri sa që duket,
katoliku i fundi në Kosovë, Kosova nuk është e jona. Edhe në qofë se jeshim gjithë muslimon, po pat një katolik, Kosova nuk është e jona. Ka edhe një masakër të madhe që kanë bërë serbët në gjatë luftës e Kosovës, në fshatrat katolike. Po sirë, ka edhe se tashat janë publike, se janë internet, janë filmume, i kanë marë muslimon dhe i kanë fut në kishë në Glogjan, i kanë fut aty në kishë, edhe kanë arë, serbët me i marë me i përcjellë Shqipëri ose me i vra. Kanë dalë murgesha për ju, kanë thonë shikot, ti në vraj ne, kur në vraj shtje me rrë, ne nuk kemi muslimon, kemi shqiptar, ata janë shqiptar, nuk janë muslimon, janë shqiptar, ne i kemi marë për të imrojt, më udhën buk, janë pleshe gra fmi, qovë se mërë një ata në vrësni ne. Ashtë 99, së është para 2000 vjeç, 24 vjetë ka kjo histori. Pra, kjo është, do me thonë, ideja katolika. Janë, sa i e, sa, shiko, edhe unë jam dakord në ty, po unë doja ta sqaroj me një studius që ka dhe fakte, dhe kjo që nga e vërtet, që nga e reflektuar dhe në libër. Atëherë, më falë që të ndërpreva, vazhdojmë tek kronika e këti, le themi, e këtyre viteve, Mark. Për qa shkruan, për qa bën fjalë libri? Tani, kjo shkruan, do me thonë, theksin event 3 pika. Një pik e vend se kushin zit këto transira, që ishin ortodoxe të thotë dore a fshetë, e thotë një. E dyta, e vend të korupcioni galoponti administratës vendore turke, që ata do me thoni spjegon shumë mirë mërshin rrushvet, që nga polici thjeshtë deri a i shefi policisë dhe prefekti, do me thoni ishin të korruptuar ekstremisht. Dy, edhe event të pajtimi gjakeve. Pajtimi gjakeve ne kena fol për kanunën dhe për pajtimi gjakeve. Ky e trajton jo pak, e trajton një 10 faqe, e trajton vetjer qëfar bënin priftrit për mësë me pas vlavrasje, si e kishin organizu ata vetë të të hynim, të të në kalonin plumat në për Veladon, e ka shkrukur aty, dhe tregon një gjakë që ne nuk e kemi ditë, që mas daljes së ligjit Gjibalit, kërë kanë zirë ata në vitin 1856, kodin penal me fryme europiane të turshit, mas të nëzimotit, nuk pranluen malësort, me pranluen ligjin e ri, donin ligjin e vetë që kishin kanunin, që kanuni dyku qoj lëkdukajin të dyku qoj në mështë. Më falë, kanuni ishte i kodifikuar si liber? Në atë ko. Apo ishte më tepër njësër regula që ndryshonin nga fshatin në fshat, nga katolikët e muslimanët? Shiko, tani, kanuni ishkruar, ne kemi kërkuar, kemi bën kërkime, unë kom gjetë dokumenta nga vitit 1634 deri në vitin 1900 në Vatikan për kanunin, dhe asgjikuni nuk kom gjetë kanun të kodifikuar deri në vitin 1894, kur një studiues malazez, besoj me origjinë shqiptare, Baltazar Bogishiqi, një studiues shumë i madhe, shumë i ndëruar. Zakonisht emri Baltazar nuk ekziston ndër slavë, është emër katolik. Baltazar Bogishiqi, bani, aje ka pas shpin në Dubrovnik dhe 7 km janë bërë Dubrovnikut, sot shpia arruet, është muze dhe janë gjitha të shkrimet e dokumenta që ka bëjnë. Dhe aje bëjnë drejtën zakonore dhe është për të futë në Guinness. Bëjnë një pyetësor me 2000 pyetje. Nuk kemi dëgjuar dhe një studios tjetër në botë që të ketë bëjnë një pyetësor me 2000 pyetje për një problem caktuar. Dhe për drejtën zakonore të malazezve. Dhe i thonë që po kanë ata shqiptarë, hotje, grude, atrieshje, këlmenje, këto barakte dhe i kanë të drejtë në tyne dhe mori Sokolbacin edhe bani kanunin të drejtën zakonore shqiptare, po nuk e përmenin lekdukajinin, e drejta zakonore shqiptare, 75 nene. Dhe ky, të gjithë studiusit kosovar, edhe disa shqiptarë e kanë përmenë të drejtën e Bogishiqit, por përkthyer nuk është, dhe tani e kemi përkthyer, po bëtojmë para 2 muajsh e kemi përkthyer këtu me një studiues shumë të zotin, me një gjuhëtar shumë të mirë, ka qenë në ambasadë në Moskë, dhe
e njef atë Julia Ivanovën që është morë me kanunin dhe ka përkthye kanunin e Lekdukagjinit rusisht. Dhe kras kanunit Lekdukagjinit ka vunë dhe kanunin e Bogishiqit me 75 njene dhe ne e përkthyem të ashti. Ligor Cugufe është profesor doktor i Gjuns dhe e përkthyem Shqip. Nëse me lejohet të bëj një vretje e par nga optika sot, një vretje, një konstatim më sa kjo vretje, s'kam që bëj, unë s'jam studiu si fushës. I bie që më tepër është vënë kanuni Lekdukagjini, duke qenë se Lekdukagjini ishte një princ shqiptar që rezistoi 10 vjet mbas Skënderbeut, është vënë më tepër për çështje marketingut. Pra që të jetë më i njohur dhe më i gjithpranuar nga gjithë trevat shqiptare. Dgjoj. Unë nuk besoj që as Skënderbeu, që është kanuni Skënderbeu, ka bo as një rresht kanunit. Nuk besoj që as Lekdukagjini ka ditë as me shkruaj. Dhe nuk besoj që ka bon kurthar kanuni. Dhe gjithë dhe që Ahmet Zogu nuk ka bon liqë, po e kanë bon, ka marrë jurista nga Anglia dhe nga Zvitra dhe i ka bon dhe Asen Verhoxha vetë që ishte diktator këj që ishte dhe nuk i ka bon liqë, i kanë bon jurista të Ministria Drejtësisë, prokurorët e Gjukacit, ata që kishtë marrë drejtësi në Moskë dhe në vendet prendemore, në Francë, në Austri dhe nuk është e vërtet që udhëheqësit bajnë liqë, nuk qëndrën kjo. Po bëhet për marketing, se ne vetë themi ligjet e Zogut, ligjet e Ndërhoqës. Studiosit e kanë thonë fjalën e vetë, fisht ka thonë, u përpjet studiosit dhe përmendimin tim, tha, nuk është kanuni Lekdukagjinit, kanuni lekve, që leket janë këlmeni dhe fiset rrëth këlmenit, dhe Dukagjinve, që janë shala e shoshi, Dukagjin, ndri, dhe më nga në shkotër, janë vetëm dy bajrak, shala dhe shoshi janë Dukagjin të tjertë, Këta ka njërë nga Puka, Dukagjini ka qenë Puk, qendra Dukagjini ka qenë Sarda, Shurdahu, dhe ka qenë pasaj denjë Lur e denjë Kosovë. Në nga studimet e tua dhe studimet e nga dokumentet që kënë zjerë, më rezulton që Puka ka qenë si një loj Big Bangu nga janë hapur, do me thënë, kur shpopulloheshin treva shqiptare, nga Puka vazhdojnë të pasaj populimi tyre, sidomos në zonat limitrofe, në zonat afër saj. Fshat Dukagjin, Dukagjin është quajtur ajo zonë, dhe provinë, si me thonë, prënari kësaj Dukagjinit, ka qenë familia Leka, familia Lekdukagjinit, po Aldukagjinit, dhe këta qenër, si me thonë, krye qenër, ose krye qytetin i Pashallëkut, vetë e kanë posë në Sardë. Sarda, ta shë është liqenë në Shkodër, në liqenë në Shkodër, së është ishull i vogël, po atëherë ka qenë mundësia me Shkodër, kanë qenë 360 kisha, dhe Fshat Dukagjin ka në Has, Dukagjin. Fshat Dukagjin ka në Kuks. Fshat Dukagjin ka në Mat. Fshat Dukagjin ka në disa vene dhe nuk mund të thuash që Dukagjin është ai fshat. Dukagjin ka qenë një tre. Po, ne, ka hinë, i fëtë që një është ka qenë. Ka hinë që ka dhe në emrin në katunave. Do me thonë, nuk ka qenë të gjithë Shqipëria veriore në provincën e Dukagjin. Jo. Po, prandaj ka qenë Lekët dhe Dukagjinit, dhe fishta thot Lekët dhe kanuni Lekëve dhe i Dukagjinsve, dhe nuk thot Lekdukagjinit, thot, po kjo i përket studiuze, dhe tash i studimi është në bibazë një dokumentave. Unë e këm gërmua, këm gjetë shumë dokumenta në Vatikan, këm gjetë një dokument në arkivin sekret të vitit 1685 me titull e drejta zakonore për gjakmarjen dhe për arbitrajin, për pajtimin në fiset shqiptare. Dhe aje spjegon se si mereshin, si baj pajtimi, që bëjnë fjallë për gjakmarjen. Dhe ajo zonë në atë ku, dhe i Shkodër, ishte nën sunimin e Venedikut. Dhe venecianët nuk ishin dakord që të vepron të e drejta zakonore, për dënin të vepron të Ligji Venedikut, jo këto atë tjetër. Statuset e qytetëve. Kjo është diskutua aty dhe kur i shef të, në 685, aj nuk i kërdhim dora me shku kanuni Lekdukagjinit, po se përmen Lekdukagjinit. Pasaj, Paldot Masaj, ose kisha bëjmë dora. Po, Paldot Masaj, në vitin 1846, 1848, i kërkon Teodor Ipeni, thot, mi jep, thot, sa të dona për gjakmarjen në Djoqezën e Pulqit, sa aty ishin popullësi e egrë, vendet këshia, njerës të varfër dhe vepron të kanuni ekstremisht. Edhe këj jep një tabel për numërin e familjeve, për numërin e të vrarve, ja qënë. Edhe
nuk e përmend as ky gjikuni kanunin e Lekdukagjinit nuk e përmend. Pastaj në vitin 1863 kur nuk po zbatonin Xhibalin të drejtën që kishin bërë turqit, Sultan Abdul Aziz Kani nxjerr një qarkore edhe nxjerr arabisht, i shkruan nga djathtan të mojt edhe e boton ai e morën lojdi austriak. Shpia bëtuese në Trieste, e marrin e përkthejnë në italisht dhe bëtuat në domthonë depozitohet në Vatikan nga për cilën unë e kam marrë dhe e kam prunë të përkthyem shqip. Dhe ky nuk e përmend prap kanunin e Lekdukagjinit thotë. Unë thotë duhet që ajo ligji që kanë ai domthonë rregulloria, qarkoria që kanë nxjerr sultani është shumë normale kur e lexon nuk i gjen një fjalë gabur. Thot, une duhet thot që qytetarët e perandoristimet jetojnë të gjithë si mas ligjit të drejt që kemi nxjerrë dhe nuk duhet ketë arbitrarizma, nuk duhet ketë vandalizma dhe duhet zbatohet ligji. Thot, ai që vret, thot, polisët e mi, thot, duhet të arrestojnë, të asilin, thot, të agjikojmë si mas ligjit e tjere, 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 dhe unë nuk e hedhë poshtë asë një pikë. Problemi është, po problemi është kjo, që nuk e përmend Lekdukagjinin, gjikumin, asë ka nërbeon, nuk thot. E drejta zakonore. Pastaj edhe Bogishiçi. Po, po dalim te fjala ime që kësaj drejte zakonore për efekt marketingu i than ose për efekt imponimit, i than kanuni Lekdukagjinit ose kanuni Skënderbeut. Tani unë para vitit. Por jo se kjo ka ekzistuar botuar, nuk po them edhe unë. Ore, Stefan Gjeçovi e mblodhi dhe e botoi i pari. Zë Valentini ka bën 35 volume për Shqipërinë, studime kryesisht studime historike, dhe në asnjë vend tot nuk e gjeta të shkruar fjalën Lekdukagjini, kanuni Lekdukagjini. Po kush e ka vënë emrin për herë të parë? Për herë të parë Gjeçovi. E pra, Gjeçovi. Po mirë pra, ja ka vënë për marketing, se ky ishte pjesë e rinda dhe ky e dite si t'ju imponon të shqiptarëve, tash ju po flas nga kanun është zbatuar në mirë ditë. Domethënë ka qenë i zoti për marketing. Në mirë ditë dhe kanuni kanuni Skënderbeut ishte zbatuar në Kurbin. Ne kemi thonë një emision që është zbatuar në mirë ditë. Ishte në Kurbin, po Kurbini me Kurbini, s'është një jo, nuk janë mirëditor. Kurbini janë pjesë e kruajse dhe burrelit janë pjesë, nuk janë pjesë e mirëditës. Janë më tepër pjesë e matit këta? Po janë më tepër pjesë e matit, sepse mirëditor janë, si më thoni, bashkojnë brezat, janë njësi kompakte, si popullsi kanë identitet të vetin dhe Kurbini nuk bashkohet me ata, nuk është e njëjta popullsi dhe këta kanë bendën, është kanuni i bendës, kanuni i Skënderbeut, që edhe Skënderbeut, ku shkruar nuk e qenë, vetëm me ka shkruar Franoj Ilia, ku ka qenë, gjë e shkruar. Po Skënderbeu, po t'ishte më parë bënte autobiografinë, dhe se sa shkrute kanunin, po gjithsesi, po kështë si dilte koha i, se bënde nga një luft në vit. Ka që kishen kanuni i bendës, kanuni i Musbalgjinit, ata kanuni i Papa Zhulit, kanuni i Dërsulit. Mark, gjithë këto kanune të drejta zakonore që ishin në një Shqipëri e cila duke llogaritë s'kishte edhe komunikacion, i bie që dukej shumë e madhe. Kanë të përbashkëta mes tyre? Shiko. Dhe a ka ndryshim midis të drejtës zakonore që përdornin katolikët dhe muslimanët? Dëgjoj, këto si kapituj të gjithë njëta gjëra provë se çfarë bojnë? Gjakmorjen, pronën, martesën, vdekjen, rritet e vdekjes, pra regulohet me ligjë gjdo sektor. Dhe këta ligje të kishin paka shumë sektor të kishin të njëjtë, po brana sektorit pasaj nëryshe i kishte regulat njëri, nëryshe i kishte regulat tjetëri. Dhe kjo vinte pasaj si mas nërhyrje pasaj kur janë islamizua, pjesa që u islamizuan nërshonin përveç nërshonin edhe rritet. Rritet nuk ishin një loj me rritet ka se. Për shumë, katolik marrin një grua dhe ajo grua tjere tjere ta mërshin pasaj shtatë u lejoj me marrë. Ose varrimin këta e bënin një mënyrë, ata e bënin një mënyrë tjetër. Ose beja që duhet të bje rreth kishës ose të bëtëve në kishë. Kjo kështu që rritet nërshojnë. Por kanunin në përgjësi ka një vazhdimësi dhe vazhdimësia si mas studiozve, si do mas të huaj. Sepse ne jemi mësuar të themi, sa përmëndim kanuni, përmëndim gjakun. Në faktim ke thënë që vetëm në dy rase lejohet të vrasës. Dynene, vetëm dynene.
Dy nene, domthon, vrasjen me vrasje, që me u bën tjetër më anu kur vrasin diku, më thon po vrave ti do të vrasin dhe ty. Kjo është. Po ajo shqyrtohet në bazë të rrethanave. Po dhe dyta, dhunimin e femrës e kanë barazuar me vrasjen. Pra femrën që thon kanuni e vashtyp e ka vlerësuar shumë lart. I ka dhënë një mbrojtje të jashtëzakonshme që nuk e thot kurkush, vetëm thon që e ka shtyp e ka lënë pa pronë, pa këto, pa ato, ato kanë qenë gjëra të kohës. Në atë kohë nuk ishte... Po shapron e aty një ngafër tokë, një mirë natra ka tërë tokë, një gjithë katune. Femnat në atë kohë shiteshin, ora. Shiteshin, delshin tregë. Ne kemi kong në Agymir, ka ranë mes Shkodrës se ka shit nusën, se s'kisht e lekë. A kupton, femnat shisin vajzat, shisin... Kam gjithë dokumentin në Vatikanu, ne që edhe nga Nika i kishte shit vajzën 9 vjeqe, për me pagu taksat. A kupton, pra femna shite dhe ato janë produktet kohës, nuk mund të gjykojsh me vitin 2020. Me drejtat e njeriu dhe me kartën e OSB-s. Dhe me fol për shkak të thonë është i keq kanuni se në atë kohë nuk ka zbatuar norma që kemi ne, kjo është marri. Kur ka vepruar ka qenë i drejt. Po mos harojmë se dhe Europa ishte errët në atë kohë, kishte Ore Europa ne ishim para Europës, ishim më lart se Europa, statutet e Shkodrës vitit 1479, që janë botuar tani në vitin 2015. Janë barabar me kushtetutën europiane dhe amerikane. Kanë norma shumë të larta. Ata merin si shëmbull statutet e Venecia, se cile ishte një republikë që në ato kohë. Më thënë, nuk kanë qenë shumë të avancura dhe nuk është e vërtet, për shembull, kanuni, fakti që fiset shqiptare janë udhëhesh me kanun, tregon që nuk ka pas, që ka pas shkallë qytetarie, është zbatuar një farkodi, ai mirë ai keq është zbatuar një kod. E dyta, kjo tregon organizim shoqëror, një farë mënyrë. E para dhe e dyta, me pranimin e rregullave të përbashkëta. Në mungesën e shtetit, fisi ka vepruar si një shtet miniatur, pra ka bën një ligj që ka implementuar, ka detyruar me zbatuar gjithë banorët e ati fisi me dhunë, ka pas mundësi me vu sankcionet për me zbatuar. Sot i vëndën shtetit, qënë prokurorin, qënë polis, vjadhe helikoptera, ta që jesën rëthimin, ta rëstojnë, në atë kohë s'kanë qenë të kushtë, me gjitha to, ka pas shumë, ja kanë arrit me vu disiplinë. Ja kanë arrit. Nëse, kanë pasë edhe forcën e armatosur. Vetë pra ishin gjithë të armatosur, po gjithë... Pra, forca e fisit, kur thosë se i pari fisit do bëhë të kam arfume e punë. Vetëm me gojë, kusht jesh gjallë, 7-17, dilshin gjithë burat e armatosur me ndjek atë që ka fillu e shërin. Edhe, do me tonë... Mark, se po dal nga kjo, po kuriozitetin më shtynë gjithmonë, sepse në fakt është një teren ende i pasu duar në Shqipëri. Ka pasur raste djegje kulash besprerve, vrasje, që në e bënd të fisin e emër të... Ore, ditën që aj që fillon të vrasjen, aj që vriste, ditën e parë, shkonin punë e parë, i dyqnin shpinë, i prisnin pëmët. Dhe e vristin ato që ka vra. Në qofë se ishte në prerje besë, ose që kishtë shkete regullat e kanunit. Kush vret do vritet. Ose kishtë dhunu një femër. Ishte prera jo, kush vret do vritet. Ke vrani një ripo, do vim vrasim edhe ty. Kjo ka qenë këshu absolute. Dhe djegje shpia është ka ndodhë në fise tona, një ka imërturë, në shalën qo, është ka ndodhë vazhdimisht. Vinë atë ata rrethonin shpinë dhe di rase dhe konkrete për shemblë që në këto rase aj tjetëri mundohi me mërojt shpinë. Edhe ata të dishin gjallë, pasaj se aje rrinte me armë, mësë me lanë mu afru me djekë, edhe më shodin dhemë, ja kanë djekë, ja kanë shemë. Njërë ka vra 3 vetë aty dhe i vrau me drejtë zotit, meritonin mu vra dhe kur ertë puna, shpinë pasaj nuk ja paguen, po gjake i murën me pagesu vunë ato, sepse nuk ishte faj. Pe qartë. Po, ata shkune i thanë, po faj, një fshatar, jo, një kishte vra 2 njerës, një djallë, 16 vetë, 17 vjeqë kështë e vra 2 djemë nga i fshat tjetër, natë në shënkullët me 6 dhe tërë, kejtë pa drejtësisht, dhe ata erdhen, dëshën 3 shpia, dëshën me djegë dhe njënit. A i tha, me mu qa keni, tha, une e kam 8 faqe lërgë, tha, une martohëm me të, tha, s'kom punën me të, pëse pëm, edhe këta jo, do t'a djegëm dhe ty, ishe burë i zotë, shpinë e mirë, shkuen, pasaj këj i vrapo, pasaj, u desh pasaj kërë i vetë, gjak marrë jetë, u desh me ikë, me lëshu e 8 vjetë shpinë, shpinë, ja dojgjën, ja shemën, e i morën edhe qoshet. Qoshet e shpinë se kanë marrë ata gjaksat.
Pastaj është bërë pajtimi dhe pajtimi ka zjat 10 vjeç, është bërë me pagesë. Pastaj pagesë ku më mor lekë u ka dhënë tokë, hamalla u ka dhënë kështu. Dhe këto i di se i di. Pa ishin rregulla që nuk e kaloj, jo se sot nuk ta sekuestrojnë pronën, ne çapo heshin me sekuestru pronat e kriminalëve. Po ai që vret sot janë ligjet e butar. Ai që vret sot nuk dënohet, nuk merr dënimin. Jo, vërtet është. Po nuk e vet. Shikoj, ai fishta ka thonë tha, ligjet e preme për Inglis, tha, nuk bajnë për kanibal të Afrikës e për ekstremistat Balkanit. E thonë ndryshe, ligjet vëllohet në bazë në shkallë qytetarisë. Po ne do të fut tash ligjet europiane amerikane që nuk i don populli, nuk i don. Nuk janë të gashin popullu me pranuar të ligjet. Ligjet, po, ligjet bëjnë edhe në basë. Kështu, hajde marim kushtetutën amerikane, e vëmë këtu edhe s'kemi nevojt bëjmë ligjet. Mark, do këthehem të këthehemi të libri Dario Bucharelit. Atere, kemi qarë thotaj për situatën që ishte në vënd dhe për gjak marjen. Faktikisht juve keni edhe një tabel aty që i ka qenë i sakt se sa shpi kanë qënë edhe sa njerëz janë. Ky Bucharelli e ka trajtu veçanarisht, sepse kur vran njerëz aty, në atë periud 866-868 u vran njerëz nga dy palë, du është bon pajtimi i gjakeve. Dhe pajtimi ishte shumë i vështirë, sepse ata administrata ishte e korruptuar dhe i jep të drejt aty që i jep të lekë më shumë, si kur sot. Nërsa ata populli kishin të drejtën e ty në zakonore që nuk i prendonin ato gjera. Dhe ky është marë pasaj kanë hy priftrit. Priftrit ishin të besuar se ata nuk korruptoshin me pagesë. Do më një fjallë që ta thoshtë aji, ishte një fjallë. Ideja ishte, edhe në përgjithësi rregull. Dhe ky thot, ne thot, kena shkuat... Se edhe në i prishti ka marrë leka pasur. Kena, ja, nuk është vërtetuar. Shkonim, thot, me kryshën dorë, hinim midis palëve në luftime, thot. Edhe duke rezikua dhe jetën, thot. Kena hinim. Edhe, e spjegon atje, thot, ne hymë, thot, me i pajtue, edhe disa herë i pajtuam, thot, disa herë smujtëm me i pajtue, edhe e trajton atë pjesë, pjesën e pajtimit, e trajton shumë mirë, edhe e trajtojnë në bazë të kanunit, jo në bazë të ligjit shtetit, si që trajtojnë kjo. Dhe e trajtojnë dejnë hëllësi, rëshfetin edhe korupcionin e administratës, e cila nuk ishte interesuar me bon pajtimin dhe me qetsuet turmat, po ishte interesuar me nëzirë përfitime sa më shumë. Edhe kjo e sëjaron shumë mirë aty, me betim, thotë, nuk po, ashtu, bende e ka spjeguar hëllësisht, e ka spjeguar, tani kanë kalu i 154 vjetë që kure ka shkruaj, ka shkrua dhe Pal Dodë Masaj për vitin 1828, për shumë, ka pas një rast që është turp me thonë në vitin 1855, a fërsisht, për dy femra që u aratisën nga burat e shkuen e murën, dy burat tjerë në duka gjenë, për tre orë janë vra 31 vjetë. 31 vjetë zvritën në Ukrajinë, që goditet me raketa nga Rusi, gjojnë ka 60 raketa. Dhe edhe flasin për një popullës të vogël shumë. Dhe është turp të ndëgjoj kush që janë vratë 31 vjetë për 2 femna. Dhe 7 janë vratë fshatim edhe njërës që do më anë kojshit e mi të parë. Aty 2. Ju kanë vratë 2 djemë, njoj komshin së tim të parë. Edhe gurt, edhe të ashe janë gurt e ngullën, aty ku janë vratë, se janë vratë 70 vjeqë, 170 sa vjeqë janë vra, dhe janë vra 31 vjetë. Aty bjerit i bjem. Bjerit i në këtë zate. Dhe ky, Bucharelli, e ka spjeguar shumë mirë, thot, kur vritë, thot, një njeri, një familje, me i familje tjetër, thot, gjakun u shkon, thot, shumë largë. Vritën, a i vret një, ky vret një, se mund vritën 2 me 2. Nërsa, kur hynë, thot, fisë me fisë, si kur hynë, mërturi me shalë, në vitin 1855, duelin mërturi, vranë 24 shalë njënë, pasa erdhen curaj... Po pra të dy femrat pra, vranë njërës pa fajshem, njërës që s'kishin lidhje me atë punë fare, po thotë shkon njëmri të vjekurë, thotë shkon dhe 100, spjegon të 10, 20, 50, 100, është kru aty në liber. Dhe, këto janë dëshmitar vetë, që janë vranë 31 vetë, 24 u vranë pritë shalë njënë,
edhe shtatë u vran nikaj zëtë mërtur, sot, unë me shal, bol miru, dava, për më kanë dal nikajt për para, me kanë lypë penjët e gjalla. Mërë mullaj, ka për mbani, bëllyk bashën për javndali, se e vranat, kryetarën që kështë e vranjës të patë. Edhe bëllyk bashën, e vranat, këtë dhe bashën, edhe e vran, edhe kjo është e rujtën e, edhe kanë futë edhe për fitë, kanë quë relacion për këtë njare, se ka qenë shumë e dhimë. Shumë e ramë, shumë e ramë. 31 vetë për 3 orë mërë burë, 31 vetë, nuk vritën në Ukrajinë mërë, ka gjuën raketa. Si unë bëllë kjo? Ajo punë është mbyllë mas vitit 1900. Mas vitit, do më thënë, ka vazhduar gjakmarja 50 vjetë. 60 vjetë. Tunë që pasaj, baraktuari që u bënë, kur doli fare ai baraktuari i parë, tunë që u bënë moshën 59 vjetë baraktuari, dhe do i mbyllë të ato gjakë dhe ka shku, ja kanë lidhë duart me litarë, e ka shku në atë neshën kollit, ka hënë tash, mërë një gjakun, ja ku keni mvraj një mua dhe mërë një gjakun. Mirë, po me vraj njeri një lidhën, në atë neshën kollit, ishte turp, edhe a i tha, tash ta s'ka, tha, o, mvraj një mua, mërë një gjakun, e mbyllë një këtë puno, faleni. Bravo i qofë. Edhe e falen. Të rimëri ka të rëgur. Kështu ka qenë. Kështu ka qenë, gjaku i fundë. Sa jo është me hedhë bastë, se bën baki edhe vërë. Mas 60 vjetë që ka mjullë tungja të punë, se vazhdoj vrasje, mas vrasje, ka vazhdu, pasaj ka vazhdu shumë dhe ashtë shumë e trishtushme, njare tila. Mark, mëshumanet kanë qenë po ka që strikë sa katolikët në marjen e gjakut, se katolikët e kishin mëvrave të vratë, dheri sa të mbyllë të dikur qërshu. Shiko, muslimant, edhe ata gjakun e kanë kërkue, po kanë qenë mëtë moderuar, kanë qenë mëtë arsyeshim, mëtë logikshim. Do me thonë... Më tolerant, mund të thuash. Jo, më tolerant. Kanë futë logikën edhe kanë futë fajën në hise. Pra, nuk në qovë se dikush të ka vra, arë gjykuet e ashtë, pëse të ka vra? Të ka vra me të grabit, arë të ka vra sepse ja ke... Ja ke prun ngusht. Ja ke po shumë ngusht edhe e ke pështruhe. E ke pështruhe. Edhe të tjetër, valaj, s'ka pas që a bërnë, dhe mu me më pështruhe kush e vra, se dhe tani aja e ka vra me drejtë zotit, edhe... Nese, po edhe poshtrimi kështë shkallë, për shumull të rëmbend të efemrën, ose të... Shka, nërshme... Se për një shput, më ke thënë tishë, për një shput që i dha, i tha... Shka, une e di, për shumull, kanë qenë duke lujt kapuqa, në fillim që kullit 20, kanë qenë duke lujt kapuqa dhe ishte njoni, ishte besharaj, po ishte i dhunshëm dhe i rash plak njoni të lujt kapuqa. E këshyrën të atyre, tha, ja, tha... Mase, vazhdo një lojnë, tha, kur gjatë, kjo është më i zotë i sonë, vazhdo një lojnë, edhe mas dy avsh duhe levrau, dhe a i gjakë nuk është marrë dherë sëtë. Me është pullë ka me. Do me thënë, ju njohët drejta këti për ofendimin që ju... Jo, nuk është njohët. Ata kanë tentu me morë gjakën, po a i fmi s'kisht dhe këta tjërët, është ty se ka kusë të morëja gjakët, nuk është këllaj për shenëllë sigur me shtypi buton me lëshu televizorin. Për me morë gjakën, duhet me ble armën, me është rënguë, me dalë me vra, nështë atë vërta i ty, sepse a e është më i zotë i se ti është katruit edhe a i, në qovë se vërtë pasaj duhet mu përbal me ato që kishte bajraku, ose sot me ligjin se të kapin e të fusin burg. Dhe më thënë është e shpreja urë që qefi donë pare, sherri donë gepo, sherri dashka dhe pare edhe në gjedo. Nuk është këllaj, morja gjakut ka kosto, ka pas gjithmoni, gjithmoni ka pas kosto. Po, absolutisht. Ta është e unë dirë, asë në duka gjenë, për shemë, e vrau njoni, ja vrau djallin, 16 vjeqë. Tani ky ishte fmi, se ishte dha një mik, e veshën me t'hirsh edhe me gjamat dënë edhe me kapuq, dhe me thonë që ka vra një burë, jo një fmi, se ishte turp, për mësmja ullë nërin, ati... Ati që bëri vrasjën. Edhe erë, tha, a u mërzite për gjallë të rëgjakë, se ishën bo një për një, tha, nuk u mërzite, tha, se pri gjallë nuk t'kisht e lonë, ty, tha, të koritun, tha. Ma mirë që tash ti t'u ka vendos dinitetin vend, dhe ne kam një gjallë ma pak. Pra, të janë kalorësjake, janë kalorësjake. Shumë kalorësjake. Unë e dhja dhe asë, se shiko, ka pas edhe këshu dinituze, ka pas edhe dinituze. Njanit ja kanë vra djallin, edhe aji ju kanë vumra pa ata që ishin me djallin, edhe kjo ka ike, ka ike, ka qenë më i shpejt, ka shku, ka hy një shpi. Ka qëllua që ka hynë shpinë e asaj ku ishte kjo djali, edhe ka gjithë një gruj, ka thonë në besë tonë, dhe ka thonë, hajtë e kjo në besë, kur ma si qërë, kur e ka në ardhë ata, e pave, po, thot e këmë rëmë, po të ashtë e thot, bjerë të vrasëm, jo, thot, të ashtë e thot, të të me vrahirë tjetër,
këm korat besën, në besë, nuk e pojitin besën, nuk e cënojnë besën. I kishtë vrat djallin. I kishtë vrat djallin, tha djallin, tha me ma pru të avarrosim, të ta gjykojmë ma vonë, të avrasim ma vonë, po sot nuk vritet se më korat besë. Edhe kjo është episodik, kjo është shkruar në disa libra, në disa... Shumë gjatë së si... Po, kjo, kjo nuk është e sajuar, është e vërtetë, sepse dihet emri i familjes. Janë emra, emra, me fisa. Po, janë shkruar. Të cilat ne shpesh herë nuk i përmendim qoftë edhe për mos me prek... Po, ajo tha, tash, djalin ma ka vrarë, djalin e kishte, po ja sillnin djalin me, me barrel, tha, ky tha, ka vrarë djalin, po më ka rënë besa, unë nuk, nuk pret, tha, fisi jo, nuk pret në bes. Besa është tabu. Në bes, malësori, sepse mu prish ky institucion, pasaj prisheshin shumë gjera, vazhdonin shumë gjera tjera, mra pa kësa. E me të fera uratën. Ajo ka, ka funksionu dhe ka, edhe ka vlejt ajo besa, ka vlejt shumë, ka vlejt. Mark, thonë që gjakmarja është një ndër shkaqet e mosritjes së popullsisë shqiptare, përveç së mundjes së këtë. Shiko, vrasjet... Ka pasur periudha që po, ka pasur vrasjet të mdhaja në mes shqiptare. Shiko, unë e të thash edhe i herë, flasin pa, pa dogan, flasin kot. Unë të regova që janë vratë 31 vetë për 3 orë në Nikaj. 31 është kome, atë në ajë Kosovari. Tani... Sepse ke dhe një statistikë aty po, që thotaj ty, për 2 vjetë... Ta janë vratë dhe këto vrasje nuk ishte vrar kurkush, pra ka filluar një vrasje, pa, nuk ishte gjak me marrë, kishin një dy gra me dëshirën e vetë nga Afrika, burrave ty në kishin shku marrë dy burra tjerë një fis tjetër, dhe nuk lejohet vrasja për një gjatë tillë, si mas ligjeve, si mas kanunit, nuk duhet më vrarë, si duhet zgjidhë, duhet marrë pleshtë. Në mirë, po kjo është një vrasje që ka vazhdu 60 vjesë, kush e di sa ka shku numri aty. Por, problemi është që ta që thonë u vranë për gjakmarja, nuk është e vërtet, mërë vla, si rezultati vraseve nuk është rritë popullësia, se në vra djemë të e mire, në vra shumë, po jo si rezultati gjakmarjes. Edhe i kanë... Njëndër arsye. Jo, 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 nuk është arsye kanuni dhe gjakmarja, është, është, dhe me thonë, anarkia. Ai, i zote, që i kishë një këdy gratë, ishte me, me shkollë, jo me shkollë, po ishte i shetitun, ishte burri meqëm edhe i zote. Edhe deshte me zidh këtë punë me mjetet demokratike. Mm. Mjetet demokratike ishin, do të ishin, ishin, ekzistonin në atë ku, para ishin në 70 vjeç. Dhe ajo pala që kishte morë gratë, dikush nga ta erdhën me 19 janar, edhe ju bani një fyrje publike kunatit të në dy grave. Bani një fyrje shumë të madhe. Dhe pasaj, këtë fyrje nuk e gëlditi do të ajgë. Ike një grave që të e zgjidhë, pa thonë, më zvrani njërës, se din të vrasë a fisë me fisë vazhdojnë, ka vazhdu, kjo në bo 31 vjetë për 3 orë, për në vrallë të tjërë. Edhe din të orteku një vrasë, e tha, më zvis një konë se do të a zgjidhë, dhe do të a kishë zgjidhë, a i se ishte burë i zotë, armë, kishte miqë, kishte, do të a kishte zgjidhë. Nërsa, për gratë, ishte në dakord mos me vrap. Nërsa për fyrjen, këto nuk e gëlltiti dot. Tani, une e di edhe kongën, e kemi edhe të bëtuar, po nuk për respekt të leshikuesve nuk mund të thëmë se është, është shumë fyrë se ajo fyrja që i ka bëhe dhe përgjigja që i kanë bëhe këta. Une mund të thëmë në kafe ty, po këtu të leshikuesve nuk ja u thëmë dot, okay. Por ajo është, është skandaloza ajo fyrja që i bëhe edhe e kërkuen vetat vrasja të atë shërë. Edhe pra na ju vranë, gjitha da njerës, edhe nuk e spjegova, bajraktari i shalës ishte një djalë 16 vjeç, Liku. Liku ishte nga Shëngjerë, që ishte, ishte nip i këti që kishte me, me vra njerës. Edhe i thot, aja gruja, vjen aja në 7 orë, vjen, i thot, mos, hajdar, thot, mos ma vra, isha djale, kam, thot, s'kam vesh një djale, dhe burim ku adek, thot, e ishte, ishte kishin majtë mirë, ishte edhe i madhe, e kishte vesh buku, ishte ala me djale. Thot, nuk ta vras. A dit që erën ata me 19 janar, po vinin, duelin pritë dhe i than, hishe djallin. Ku me hjek djallin të ashtë, të ashtë djallin, djallin tha, unë së mund të atur prej tha. Me hjek djallin të më vra tjertë. Edhe u vra dhe djalli kësa, i pari, u vra dhe ky. Dhe nona la thot, del palin e nale likun, s'kam që bëj djallin të koritun, ma mirë dek e shiri i fikun. Dhe më thonë, le që është. Pra, edhe e kënojnë Agostinuka, e kënojnë në Kosovar, e kënojnë vazhdemirë si kongë, po,
edhe t'i adresojnë. Po problemi është që une, ajo është një tragedi mërbur, për shembull, për njerëz është kuriozitet, për teleshikuesit është kuriozitet, po për ata që kanë ndodhur tragedi mërbur, janë vranë njerëz pa fajshëm, janë shuar, janë rritje time, janë vranë njerëz se pasaj ata 31 që janë vranë ditë ka vazhduar. Po ka vazhduar, ka vazhduar 60 vjet ajo histori. Çka ka statistikën e vet ai? Sa familje nxjerrë dhe sa vranë për 2 vjet? Për 2 vjet janë 387 familje një ka emërtur dhe janë vra 133 persona në 387 familje. I ka takuar për 133 persona, janë 24 muaj, i takojnë gati 5 vjet në muajt. Do me thonë, janë vra... Një, ka një person javë. Po, janë vra, afërsisht, ka një person javë. Janë vra shumë. Një vra se një ka emërtur, janë një vra se është një statistike të rështueshme, skandaloze dhe e vërtet. Po nuk janë vra për gjakmarrje, e si mas kanunit, janë vra për motive dobta zotëri. Kur të flasim, jem para kamerave, du të me thonë gjonacion, me avu fajnë ati që i ka, nuk du të me avu kanunit edhe gjakmarrjes. Kanuni dhe gjakmarrja janë krijuar për të kufizuar numrin e vrasëve, për të vënë rregull të rënd. Ata njerëz që mos ndodhin kështu ka sapana, 31 133. Këtë ka shkruar ai, e ka shkruar ky Pal Don Mosaj, e ka shkruar edhe Buçareli e këto. Thotë që kjo, thotë, ndodhë që për një gjakë për një vrasjet një gruje, thotë, mund të vriten më pas 10 veta, 15, 20 të vlezerve, e ka mundësi që gjakët të kapin shifrën e 100 njerëzve. Pra, kjo ishte shërri për gratë që grabiteshin edhe qeknin. Dhe kjo ka vazhdua, janë ato dokumenta që i kom botua 70 e ca dokumenta, i kom morë një talje, i kom për këtë shqipë, i kom botua, e përmendin këtë që thua që mos rritin e popullësis. Thonë ata, nuk është rritë popullësia si rezultati vrasjeve, po jo si rezultati kanunit edhe gjakmarrjes. Si jo, nuk e thashi, shiko, atere, ndosha u shpreha gabim, po... Si rezultati vrasjeve, jo, është pranuar rritja popullësis. Një minut. Po, është shpreha i me gabim, sepse ti, ose më saksu morëm vesh, sepse, kur them gjakmarrje, unë e them në sensin e hakmarrjes. Pra, po nuk e them, ndërsa ju e kuptoni gjakmarje në sensin juridik të kanunit. Po pra, jo, unë e kisha gjakmarje në sensin e hakmarjes, më vrave, të vras 4-5 mujësha, sa të mëzajnë. Sa si rezultat i vrasjeve për motive dobta, e pra, po aty u bëri për shqipjel dhe shka, thoshe nuk ka vrasje për qështje fetare. Jo, nuk kanë qenë shumë të vëmendshëm, mos me hy vrasjet, sepse për mosat ishin galopante pasaj. Për shumë, edhe vrasja fis me fis, janë menuar, ta spjegova këto vrasje në 31 vjetë, ai hajdari që organizoj këtë vrasje, është munduar, e ka lënë atë punë një vit pa vrarë, kërkon dhe ka thonë mos vrasin kush se bjen shërmë me mua, se e ditë, vrasja për motive fetare, pasaj do qënë të gjithë katolikë kundër gjithë muslimantëve, pasaj se më shpallë luftë dy shtete, dhe vrasjet do ishin katastrofë, dhe njerëzit me ndoshin mirë, edhe kërkonin, para se me fillu vrasjen, kërkonin arsyen dhe pala midis muslimantëve dhe midis katolikëve, kishte njerëz gjurë që i paraprinin me binje dhe me metoda pajësore për ta qetësua situatën. Sepse rreziku i vrasjes, kur kishte vrasje fshat me fshate, fis me fis, pasaj vrasje për motive fetare, ato ishin skandaloze dhe pikërisht Buçareli këto ka pas karakter fetar, kjo 866, kjo ka pas muslimon të janë qohë kundër katolikve, me je katolikt, pasaj katolikt kjo ka frenua, mos hyni, sepse ata prisin që këta të bënin në i vandalizme, ata të hynin në emën të akmores me bënë dhe më keqë, dhe ka zja 2 vjetë dhe ka qenë, e spjegon shumë mirë aty, është edhe imshme, por e spjegon, kjo ka pas karakter fetar, kjo e vitit 1866, ka qenë fetare. Tani, tja u spjegojmë me 2 fjallë që ka më dhe. Një vajzë nga Zadrima, ishte familje muslimane, në Zadrime ka pasë dhe katolik edhe musliman, po gjithë jetën ka pasë dhe katolik. Dhe kjo shkon kishë dhe me dëshirë një saj zjedhë më bon e kështerë. Edhe prifti e pak zënë dhe bëhet ja venë e mërë në marje.
ka një problem që muslimanët nuk e falin këtë kthimin e të paktën muslimanët fanatik. Shiko, suni. Kanuni i Xhibalit e lejonte këtë punë se shkoi kjo arriti puna. Ndërsa, okay, katolikët nuk e kanë që të vrasin, por muslimanët e quajnë një mëkat vdekjeprurës, domethënë ndrymin e fesë. Po, tani kjo iku e shkoi edhe ndajti në mirë ditë në një familje katolike. Ata trajtuan si vajzën e vet. Vjen një burr, një katolik nga Gjakova, nga një fshat i Gjakovës dhe thotë, "Çon kjo vajzë?" Thotë, "Unë e dua për grua." Atë pyetën atë gocën, "A do më marr po?" Thotë, "Dua." Dhe martohen dhe shkojnë në vend ku luajnë kishën Gjakovë. E mas një 2 vjeç shkon një burr, një musliman, thotë, "Nuk bën," thotë, "që zogu i shqiptarit më bën gjaur." E ke shkruar me se e kam shkruar si pa. Si që thotë ai natkoh. Edhe shkojnë, ja rrethojnë shtëpinë, ja morin gruan edhe ja merr gruan, ky e shkon e fut në katë tretë të shtëpia vet. Ky musliman i thotë, "Nuk lejohet më u bë." Edhe ky i thotë, "Kjo paska poshtruar këtë." Tashi e shpjegon libri. Kjo gruaja thotë, "Shiko, dhunimi është baraz me gjakun, ishin të vëmendshëm se për vrasjet, në qovë se e përdhunën, vrasja, për shemë, për vrasje, hanë arsye, për femnat nuk ka arsye, për vrasjen bezë, për femnat arsye është zero, nuk ka. Edhe, e me refut në katë tretë, pasaj, ca thonë që gruja akti, për gjelozi, ca thonë, ja qurë një litar dhe doli me litar, nga kartë i tretë i bani duhet, gjithë gjakë e iku, shkon të prifti të këtë Buçareli. Buçareli e majti 2 muaj aty, pasaj, për arsye krejtësisht duhet e fshefta ortodoksit bashkim me ata, kryon një trazirë shumë të madhe që nuk ishte për fajtë kësoj asë për këtë punë, mori për masa shumë të mdhaja dhe këtë gruën e quen në Stambol, atje u banë gjyqin më të lartë, po mje pjesë morën e ambasada e pytën, atë donë më u këthyë, ta jo, duhe katolike, katolike rrë dhe e, kishte edhe agjën e burit që rrinë të gati, me mbrojt atje për këto që futi, dhe e falen, dhe ambasada austriake ja pagu biletën dhe ndurës. Kur erdhi ndurës, e kishe zonë deti dhe ishe smurë, majta në shtruen në spital, sa ditë tëmë. Pasa ja pagu në prap biletën e quen Tivar, prap të një konsulat në Tivar, që austriak. Austriak i pagu në Kalin, i pagu në Kuajt, edhe si i shëqërosi dhe kësaj dhe i quen dhe në Shkodër. Shkodër thënë, tash kena maru punë me ty, kena pru dhe shko me rëburin dhe kështu përfundaj, shko e murë prap burin. Ke ka por, tur për po, të shkruar kjo? Po, është shkruar, nuk... Jo, jo, kjo që në ka përduar roman. Po, është, Po jo, e ka shkruar me realizëm, e ka shkruar me... Jo, jo, që nga për të bërë roman dhe film, kjo, një, kjo sagë e saj... A... Po si ore, po e ka bërë, shiko, kjo libër ka vlera se une nuk e kam zjetë, këtë tash i kam, kam mundur në me bërë tjetër, ka bërë Karl Poteni, një, me kom si Gjermane, një austriak, ka bërë një tjetër, kërë një tjetër në Shqipëri është 1100 faqe, a e libër pa 20-25.000 euro nuk bëhet, edhe une për hirë të vërtetës, nuk i kam. Por është shumë i rëndësishëm, se janë 1000 faqe. E di që po ti kisha, do ti kishe bërë tym për atë libër. Për sot, jam aq tifoz me bën ato, sepse ajo vlen, është 1000 faqe dërshkrim që i ka bërë trajtimin. Qa trajton ai Kryengritën? Revolucioni në Albania, kështu ja ka vënë titullin, Kryengritën në Shqipëri. E ka bërë, për që i ka trajtimin. Shumë interesant. Shumë interesant. Mirë po, duhet më transkribuar 1000 faqe me çmimin që janë, bën shumë tani ata janë për bën 100.000 euro. Kemi institutin që po merret me luftën e Instituti Albanologjik po vazhdon e merret me luftën nacionale. Kur iku Gjermani i fundit ai ku me 28. Ne besoj që me simpatizë zonë. Kjo është strategji, do të gjejmë ato parë do ta bëjmë edhe këtë libër. Nëse marka e di se funa. Po. Shqipërinë e dikush e ka marrë, se kanë marrë institutin, ca njerëz si ty e kanë mbajtur, burrë që kanë me pasion këtu punë. Kan punuar edhe tuaj Mara Karl po, dhe ka punuar... Po mjë, njës pasionant që duan këtë vend. Po, kanë punuar një opqe, Durhamje, kanë punuar si kus dhe huj. Ty, atë bëm për shtypje që gjithë pashallarët shqiptarë që vinin, e gjithë bejlerët shqiptarë që vinin, merënin legun e shkonin e i linin për kazinot e botës e nuk bën një urë këtu. Këta që kishin lek, po kush e bën? E bën këta priftrin, këta rilindasit, këta njerëzit pasionant që nuk përfitonin asgjë që bënin këtë Shqipëri, e që të regonin historinë e saj. Mas shpalljes pavarësis, erdhin Lopça edhe ndajti ca ku në fshatin tonë, në Suraj Tepër edhe në Nikaj Mërtu. Një njeri nga shala erdhe i vodhi ca dhi aty, dhe vjedhja dënohet thymja shpise, këto, me gjitha të bojnë me lek dhe Lopça,
hyni dhe i qetësoj, i thirë, tha, sa lek ka me ndonë ty kjo, edhe një opqa ka qenë shumë i pasur, ja dha lek, pam, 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 ja dha lek. Edhe ka vu gjake, ka pajtu e gjake, dhe kur vra baraktari i mërturit, u shue si shpise, kishte me vetëm një mashkull, ajo vra i 29 vjeç, ishte i martur dhe s'las fmi, dhe u bo pajtimi dhe pas 3 ditësh që u varros ky, ishte mbledhja për gjithë bajrakt katolike e musliman në fshatin e Rajs, të kisha Rajs, ishte kufiri midis dy bastionive katolik dhe musliman, dhe në opqa i kishte thirë dhe musliman dhe katolik me bo një marveshje kundër serbve, kundër malazezve dhe serbve që po sulmonin vendin tonë, i paguën të, i paguën të dhe kanë shku të dy këta që ishin vra, ky kishte vra, do me thonë, i kishte vra atë baraktarën, ky kishte vra dhe ky ishin vra dy, i vra dhe djallin të unë, që ja vra djallin, u vun një me një dhe shkuen gjaksat, shkuen bashk me një shoqërues, shkuen në mbledhje, këto i bënte, në opqa, jep të lega, i mos kujtoti se bashkën ashtu kolaj, kolaj. Jo, jo, shkën do në pare nge, si thamë një, pare, do, pare, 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 ka pagu, pare, dhe i ka marë gjaksat, mas tre dit mas varimit i ka thirë dhe i ka vu kokën, kokën mledhe aty. Dhe, këto i honë gjerat që tashi, u ka ik moda, po, anë jo, kërëzit. Në fakt, kjo është një sori e bugur, unë nuk ngopën së dëgjuari, më thëmë drejtën, sepse bjan edhe histori të cilat unë e thashtë dhe në fillim të misionit, janë histori të cilat janë të dokumentuara, po. Ku është brënda dhe maskaralëku i ca shqiptarve, po edhe fisnikria dhe kalorësjallëku i shumë shqiptarve. Ana kalorësjake është gjithmonë. Ana kalorësjake, do me thënë, e jashtë zakonshme. So. Një nën që për hatër të besës, thot nuk vret gjaksin e vetë. Imagino sot që dalin me spatet në bysin, po ose ai bajaktari që mbasi janë vrarë 30 vetë nga fisi thot prit do marrim gjak tashti do ta bisedojmë do tash do të thënë tregon edhe një gjak ftohtësi të sa buroj një mendim të mençur një është histori e një kombi i cili sinqerisht më bën krenar unë megjithëse jam nga jugu po duke qenë se e ndjej veten pjesë të Shqipërisë do më thënë, me gjithmonë që bëhemi krenar kur ndigjojmë gjera tila, do më thënë që ky kombi edhe në momente fukaralleku ekstrem, ka pas ca regula, ka pas fisnikëri, ka pas... Do më thënë... Nuk e thamë një rast që është episodik që duhet përmendur, kur është vra Mehmet Ali Pasha, Mehmet Ali Pasha ka qenë përfaqësues i Turqisë në Kongresin e Berlinit. Shqiptarët shkuen këta për aty, për fletë në për hotele, usosën lekte, u këthyën, nërso a i ka ndaj aty dhe erdi me, kur u këthyën të Stamboll, i tha të ashi, sultani tha shkët, ashi në Kosovë, ato që ke për mos, atje, bini shqiptarët për me, u dhonë plavë në businë, më aletëzi, dhe atë e vranë në Gjakovë, ku vranë, thot, 387 vetë, me disë mështetësve të Mehmet Ali Pashës dhe malësorve. Dhe 387 vetë. Është e shkruar me... Për sa kohë? 4 ditë ka në... Për 4 ditë, që ka bërë... Ja dojën shpinë. Luftë e madhe. Vranë, Abdullah Pashdrenin e i vranë. Ja dojën shpinë, ja shemë, i bonë. Shikon, Marga, e di që amë bënë përshtypje, ta marrojnë pjesën e gjakmore, se ka të bojnë. Tani, kur, dhe me thonë, ishin, kishin morë paria, aj, komandant policie, ishte baba i Baram Curit, ishte Shashir Curit në Gjakovë. I nëzidhën mas këtë një njarëve që thotë Buçareli. Këta e vunë, Shashiri. Dhe Shashiri është fshatar jemi. Baba i ti ka linë fshatim. Dhe... është katolik o musliman? Baba katolik, kjo është, kjo menon muslimani me babë katolik. Musliman është Shashir Curit. Sepse aty ka linë në Gjakovë dhe nuk është pakëzua. Dhe kjo lunëte me dy ftyra, mërte rogën e shtetit, po mante mire dhe me malsort, me gashën me krasniqe, me një kaj mërtur, dhe ja u qënë dy revole, dy pishtole, ja u qënë atje, thot, jam me ju, që ku i kini, më vrani, edhe, kur vinë me Medali Pasha, thot, kush, shefi gjandarëve këtu, kush, thonë, po, është Shashir Curi, shko thirmani, dhe shko në aty aj. Mirë, po, këta e kishin ba betimin që kushin aty, zdo dole as një gjallë. Tani, aty, Soldelia kishte një njërit vetën aty dhe ja vranë.
kur këta kryengricit me shaqirin e dinin që e kanë tyre dhe e marrin një pshillin qylim, e pshillin rrumullak, edhe në tapet edhe e ven kra. Kur shkon ai thotë, "Çka keni këtu?" thotë, "Kem shaqiragën." Thotë, "Ulën to, i bjen pushk, trëngë i vret aty." Thotë, "Unë a kem thonë mos dali kush po, ama kanë vrarë vllain mbrant po, ta vras, se mbrant ka qenë edhe ky dhe vrau." Edhe Barancuri ka shkuar me kalin ke Gjysani ka fal gjakun. Ka thonë ta fali. Dhe mas tre ditë pas ai mlodhën para jetash për gjak. Ishin vrarë 300 vjet, mund të vinin edhe 300 tjerë, 600. Tash thotë, "Çfarë do bëjmë me gjaket?" Thu, gjaket do t'i hedhim në lumë, është një lumë, aty një urë gjaku, thu, gjaket do t'i hedhim në lumë dhe u mbyll pa gjak marri u vendos, mës me morë kush gjak, sa e që një luftë e ka shkrua... Pas ka që një masakr e madhe, 300 vetë... Shiko, e ka përshkrua një prift, a i ka marru mjekësi dhe ka marru pasaj për prift, ka arë dhe ka nëjnë shkua dërsa vite, edhe kishte qenë me këte me Metali Pashën në luftë me Malnezi. Dhe këtë priftin, këj është dhe me shkollë se a vinte shumë veshin fes, a i kështë e quet dekorat sultani këti, a këtë në priftit. Dhe këta ishen shokë, kur shkojnë Gjakov, këj priftit shkojnë hini edhe këj aty, dhe veti katër një doli, vuni shkop edhe katër një copë, plec këtë bardhë aty e dul, edhe këj e ka majtë ditarin, edhe thotë, kom pa gjithë shka, thotë, po një urrejtje dhe një masakër t'il, thot, nuk e kam pas, nuk e kam në gjuhë. Se unë vranë shumë, tonë shqiptuarët në veti, nuk ajo s'që asë një turk aty, edhe me Metali Pasha ishte Austria, ishte me komësi Gjermane, babën piktore dhe ishte oficer, kishte maru dhe shkua ka përnën për logoj turkut, me rogë. A ku tonë, ishin tërë, ishin shqiptarë ata që u vranë, të tërë, asë i turk. Edhe u vranë, a ishte marë 300 vetë. Ajo që është adhimshme është që sot kryetari i bashkisë Gucis në Malë të Zi, Ali Pash Gucia që ka qenë luftari kryesor i lidhjes Prizrenit, ishte dramatike kur e pyet asë nga je, më tha janë boshnjak. Do më thënë, kjo prishja e gjakut Mark është dramatike. Ta një ka thonë, e ka thonë... Një pjalli pash Guci, se njeriu që luftoj në lidhjen e Prizrenit. Kjo është, feja ka luajt rol shumë për qarës në Shqipëri. Ka i pas rol shumë negativ. Pra nda edhe komunizmi e hoqit. Se për shumë Poloni, janë katolik dhe komunizmi nuk e cënoj kishën Poloni. Mark, sikur ne t'ishim gjithë katolik, do kishim ja 30 vjetë, sa dollëm prej komunizmë bashkime Europian, sa herë që u qote Greqia e nëzirëtën në i pretendim, do t'i thoshin në ri urti, do t'i thoshin Greqi se këta janë dora jonë, si që e bënë me Kroacin që asë pytën fare, pëse të kujton ti se s'kanë bërë Kroatët kundër Serbe. 1.100 kanë bërë, po Europa thotë këta janë të mitë, thotë me ata. Gjermani kërë të duhe një qëj armë, një qëj armë, ma unat me armë ka. Pa fund armë, lotë kara dyzeni aty dhe thotë pëse, se këta janë të mitë, thotë, por kjo është e vërtet. Thejat e ne ka pasur karakter për qare, se po të ishim, po të ishim rrujtë fem, sa herë janë këto konfliktet me greket, do t'i thoshin greqis, si u ti mbyllë e gojen, do t'i thoshin se, si që i thonë serbis, si u mbyllë e gojen se kroatët janë tanë, shu do ishtë edhe me ne, po shqemi që të bim, ta shi e puna ashtë të gjemë, atë, për bakë në tonë. Këta, pra, gjaket, që flasim për gjakmarje, për kanun, thanë që nuk do t'a vazhdojmë, ta shi këta dhe i mysim lumë gjaket edhe umyllën gjakët, s'ka drejt kush me marrë gjakët për këtë luft, jënë vrajnë luft, edhe s'ka, e nuk lejun me marrë gjakët. Ata tërë ishën malësorë, dy palë. Shumë i kujim se, se në thonë, neve që fusim do të në bëhe, se s'keni pas gjithë të qështje në kufirit detit. Qështje kufirit detit kishtë edhe Kroacia me Slovenin. Ala se kanë zhjithë, po e futin Kroacin. Pse, sepse janë katolike dhe janë dore tyre. Po ne i the, kjo punë të ashti iku, puna është që të shofim këtë punën të ashti që jemi gjithë shqiptarë kërësoja. Mark, unë të falenderoj shumë për këto studime që bënë. Dhe të falenderoj që më nderonë studion. Të falenderoj për punë që bënë, që të më tevër, tjera ti ka në dorë
Akademia e Shkencave që s'ka lek për këto studime. S'kam përmendur. Instituti Albanologjisë asi e ka ai që merret akoma se kur iku Gjermani fundit. Unë jam pensionist, nuk kam përmendime nga institucionet. Jo, dakord, por ndonjë lek fondacion edhe mund të jepet, edhe mund të ti pensionistin, po gjithë këto udhime kushtojnë para. Për këtë libër, tani që jemi në emision, duhet falenderoj një kosovar që më ka qu lekt nga Zvicra, nuk e kom taku kur për me bëqu librin, dhe unë nuk përja përmendje emrin, për arsye mos me nëzit njërë të njërë edhe ati me onë pëse që morë këtë lekt nuk në emë të njëve. Me gjitha to, aje do të ndjeku në emision dhe unë e falneroj. Po emrin së përja bëj publik, sepse mund të bëjmë, me dashme i bëjmë mirë, mos përja bëj kesh, për këtar, për këtë arsye nuk po bëj. Do të me pyta ta në qovë se aje është dakord, ja ve dhe emrin të liber si sponsor, por unë e di që këta që japin lekt në shumis në rasëve nuk janë dakord me i publikua. Unë fakt i bëjthirje gjithë shqiptarve që qatë kenë mundësi të ndimojnë ty në logarinë tënde, sepse është një punë që ti ke kushtuar jetën, po lekët pa fund ti nuk i ke, kështu që sidomos kjo e revolucionet shqiptare dhe ti është shumë kurioz. Kemi dhe gjera tjera, dhe dëshkojnë maj, dëshkojnë Vatikan prapë në arkiv sekret, sa gjera ka aty, dhe janë gjera tjera, mund zjera, dhe janë... Dhe është për të falenderuar dhe grua e jote dhe fmita tu që thonë, na i grive lekët dhe babë, duke i lëmë për të punë, alëm dhe i lekët dhe ne. Ata thonë vetëm për punë e shnetit, thonë për tjera grahe, nuk e kanë problem. Mark Palnikaj. Faleminderit për tejet. Faleminderit edhe për ty dhe nga teleshikuesit tanë. Faleminderit dhe juve që na ndoqët, me shpresë që Marku të më vijë më shpesh, se unë i lutem, po Marku është modest në qasjen e tij ndaj arritjeve të tija, ta kemë prapë në studio. Natën e mirë edhe miru pashim në radhën e ardhshme.